Do të vim të një temë shumë interesante. Një prej banorëve që pak e njohim është Vlora. Pak dim për ta, pak ka fol, pak ka tregu, kështu është shumë e dashur me të gjithë. Ka jeri hap sytë a thush, thot qa u bo, se ta është për shama. Vlora, jenë të akuzu shumë më të imrana në shtëpi për një pëlqim. Dere tash s'kena mujt me qenë sigurt, po një deklaratet cilën Vlora ka dhonë dhomen e kuqe, ka ndryshu gjithçka. E ndjekim klipin. A keni fantazi për ndonjë banor brenda? Mos ma shtro dhe pse. Ti Vlor? Për ta mam, jo kështu. A unë s'përgjigjem. Do me thënë kep ose do me përgjigj? Pa. Po në pari guqa se muzika është, dhe. Se do me kam për interes, e tha. Vjore në vetëm e kam marrë për dore, se Vjore s'as loja se gjonzi me lo. Je gjeloze, a je gjeloze, a je gjeloze. Po, jam e lale, pëse t'jem gjelozen, që ka një të burë. A po shak je, pro? Edhe një Vlora i thash, Vlora të përpo, i thash, ti e shëshje e mirë. Tha, o, tha, po shazotem, ta s'ka shanë, tha, më vesh, së tali po, nuk te lom bol, da kupte. E pa isha t'herë nga hynë zemër, Vlora. Tani, mu Vlora më ka thoni gjo, kur kam fillu të e sëllë mu, ti ke pëlqim për fatë mirin, pa avarësirë se unë jëmë 1 milion i bin, 1 milion për qin i bin, unë pa më dha në përmjet shikimit, busqeshjeve, reagimeve, fjalëve që i thot filones, jam gjeloze kur i ti pranë ti, këtë këtë në gjonave unë kam dhe një përfundim që e ka një pëlqim. Po pëse? Pëse pëllë? U bëftë mirë. Cëllë ndo, kjo më pak ma më lirë me. Bërë. A të të mamë? Tjesë, kam shka në poshtë. Haja shpetë më zarë. Asë më më atë brea. Pra. Bërë unë. Ha bu. Ha bu. Ha bu. Ha bu. Ha bu. Ha bu. Ma shpëto. Dalj! Ma shpëta! Dalj! Ka dalj! A një gjo që e një frut që hajt edhe i pjek edhe i papjek? Krypa? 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 Këtë me rodha ako ashtë. Ashtë shete. Që a dhe një, që tonë, që mes. A plak krejt. Mu më ga tha gruja, të kam bëha kontratë me ta, i kam thënë kur shkajt e dhe të vjesh, kam drejt me marrë gruën që jetër, edhe më ga thënë po. Po. Nëse familje ishë kom beqarë, edhe ti dhe se s'kishe pas fëmijë, ti ishë kom beqare. Ti ishë njëftu që të alë, kështë kryu lidhje me ta? Jo. Drejt dhe falë dhe më thërmej? Ja. Për Vlorë të shi, që ta shë e Ma thej të nejtë vëtë. Ajna, pajtona dy si e të fëllë? A ke me no? Fatëmir nuk dija s'qa folit që s'kum pi cigore. Ke pas cigore ditë, ke pas. Mosu justifikos. Ma mirë me pranua, ma... Po foli sen se mui me folna i sen falibir. Kam gjuhë, në atje mirë ditë kam gjuhë, Vlora ta hiri i bani nani. Vlora ta hiri i bani këta. Kaq, do me thanë, në këtë katër që të thashon jam mrena, jam regu. A jam regu? Edhe njëherë s'pjegoj se ma ke pështjela u për. Si vetëm do vëmendje, do vëmendje nga unë, kaq do, ti edhe këtë tjetëri. Jepi a Vlorës, jepi a Vlorës, jo a Vlorën. Po je gjelozë ti, a je gjelozë? Fatmija. A je gjelozë? Fatmija. Qa të me thanë kur ka pakun nuk i bjeto? Po, së shpër e tja.
Kjesht ka është të nkep e fason. Si e shqet, më vo, a? Nuk ashtë e vetja, tha ku nuk i bje. A po të shkojnë lot ta, në njerë? Që një e sy, këshyri, që apo dalin lot? Hikët, Lorë, hikët. Po që një herë të këshyri. Hikët. Po, mirë, fol me taj mirë pashtë. Po të vërë, këshyri janë ka i dalin lot. Hikë, mojnë se ti ka të zova lot, pe hika një drejtë. Derim të kje anë fërmeje, kemi u kërë. O, Fatmir, Fatmir, është ma bani gjëra. O, Fatmir. Fatmir, bë ma një gjëra. Edhe ty, një i cionë, hekon, si janë qanë asë të rrungë, no? Në ti i lasë drungë shumë. A, o, që thëmë? Këj po, që është të rrështë? Që the? Që i lasë drungë. Në gjova, në gjova, pa ishë të bërë qaka. Sa kam bosh, to. Ja, po se keni kështu, se keni e shu, a kupto se... Kur vje funi, dalin gjome. Po jo, kjo është bërë për loj, po se është... Po për loj, ta një që loj, për loj, për loj. Nuk është ajo video, nuk është në fonë.